Sot u mbajt mbledhja e pare e Këshillit Bashkia Kukës pas skandalit që përfshiu ish kryetarin e bashkisë Kukës zotin Safet Gjici. Kryetari Këshillit të Bashkisë Albert Muja në fjalën e tij kërkoi ndjes dhe tha që duhet të vijojnë punën dhe pse kjo tashmë i përket së kaluarës. Deklarimi i donit të kryetarit të zgjedhur i kishte të plotë arsye si kryetari i Këshillit Bashkisë Kukës nuk jam këtu sot për të rritur ato. Në çdo rast, kjo që ndodhi është një kujtesë publike se ne jemi përfaqësues të Komitetit të Bashkisë Kukës dhe jemi zgjedhur prej tij, që t'i garantojmë punët dhe përputhimin për të shërbyer interesave të qytetarëve të Bashkisë Kukës. Sekretari i Këshillit të Bashkisë Kukës më kujtoi çdo deklarim për dënimin e aktit nga interesat e politikës, por vlerëson se me aktin e dorëheqjes sot politikës të në Kukës i kam betur faktët. Pasasaj që ndodhi, që ndrojnë qytetarë dhe familjet kukësjane të rënduara. Fasli Gërmizi, i vetmi këshilltar që kundërshtoi fjalën e kryetarit të këshillit, dënoi krimin e turpshëm të Safet Gjicit dhe kërkoi që të gjithë këshilltarët e përfshirë dhe drejtuesit aktual të bashkisë Kukës duhet të japin dorëheqje. Kjo është një hierarki e tillë. Kjo tu ka rënë, nëse ka pak njerëzillëk, pak burrni, pak të qenurit kukësian, këtu do zhbëhej, secili do të kërkonte dorëheqje, falje publike dhe të rështoi edhe një herë bashkë me zgjedhjet tjera që bëhen për kryetar, të fillonim nga fillimi dhe të ishim të sinqertë, të pastër para qytetarëve tanë. Duhet t'i themi fillimit të asaj të atij konstituimit dhe ta shohim se a qëndron apo jo, duhet reformatohet apo jo, apo kemi aq burrni sa themi ne si njohim mandatet dhe do hyjmë në zgjedhje bashkë me zgjedhjet tjera. Gjatë mbledhjes së këshillit u prezantua granit gjana të ushtrimit të funksionit të kryetarit të bashkisë Kukës. Ndërkohë në mbledhje ishte dhe deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko. Ky i fundit ishte drejtues politik i fushatës elektorale të Safet Gjicit në zgjedhjet e 14 majit.